Seanca plenare e kësajt mërkurës nisi me debatet ashpra në kuvend për portin e Durrësit. Marrëveshje kjo për cilën Partia Demokratike e kaloi që të shqyrtohet me 62 vota pro dhe 19 kundër. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Enkelet Alibejaj kërkoi transparencë për 5 nenet, ndërsa sipas tij projekti që kushton 2 miliardë 100 milion euro, po kalohet fshehurazi nga qeveria. Bëni një gjë fare të thjeshtë, minimale. Vendoseni Parlamentin e Shqipërisë, deputetët e Shqipërisë në kushtet për të parë, ore çfarë keni, çfarë pazari keni bër? Me kë keni bër? Sa fiton shteti shqiptar? Në qovë se keni zgjedhur njërin i cili do të vi këtu i paska lindur shpirt në zemër që ti investoj 2 miliard e 100 milion, për cilën me thëmë të drejton, për që investim të huaj, jam i hapur që në ty vënd i varfër të ketë sa më shumë, për të paktën ta dim. A mos ka pasur në një tjetër subjekt i cili të jetë interesuar? Por, minimalisht, a ka patur një procedur të thjesht, konkurruese? Duke mos kursyer gjuhën e ashpër, Kryeministri Edi Rama ju përgjigj opozitës duke i shuajtur vazhdimisht të pa fe dhe të pa fityr. Emër zotëri, dakord ne, po me qarë kur ajo ti qohesh këtu edhe hedh gjithë të balt mbi një personalitet, po të them prap, të ekonomisë globale, përfaqësues i një prej kompanive më të mëdha të botës. Ndërkaq mbas këtij debati, deputetët Enkelet Alibejaj, Gazmend Bardhi dhe Dashnor Sula tentuan ta kundërshtonin kreun e qeverisë. Një pjesë e madhe juaj e bedel, që s'kuptoni fare se çfarë bëni. Dhe për inerci, vazhdoni, i bini vendit tuaj sa ju ha dora e sa ju mban ajo gojë që e keni komplet të shkëputur nga truri. Se kshu jeni pra, çfarë do bëni juaj? Ndërkohë që ne jemi këtu pikërisht për të përballuar atë goditje që është edhe arsyeja e asaj lufte. Vladimir Putinin nuk e ka filluar këtë luftë dhe nuk po bën këtë luftë për të marrë ca copa nga Ukraina. Po e bën këtë luftë për të gjunjëzuar Perëndimin, për të gjunjëzuar të gjithë botën në perëndim të Rusisë, për të gjunjëzuar Bashkinë Euroatlantike, për të ndryshuar ekuilibrat e kësaj bote ku juve i bëni hije kot kësaj toke dhe ku ju do dilni si çhyt kastravec. Një përgjigje për kryeministrin Edi Rama e kishte edhe deputetja e Partisë Demokratike Jorita Tabaku. Sa herë shturet gjuha, sa herë përdoret ky fjalor, dijeni se po mbrohet një afer. Sa herë që kape në vjedhje, sa herë që rritet krimi, droga, ju kujtohen mushkonjat në fakt, Divjakës, ju kujtohen se si ju mbrojtën ato me rekorde kriminale në këtë parlament, e qaj gjuhe, qaj fjalor ju përdor edhe atëherë, po nga kjo sallë parlamenti. Kjo gjuhë në fakt tregon edhe nivelin e politik bërjes, ku jemi në sot, qa po ndodhë sot me parlamentin shqiptar, tregon edhe këtë mënyrën e vjetër të politikës, që e ka kap përfyti parlamentin e partit politike, tregon dhe lumin, se ku është sot politika shqiptare. Unë nuk dua ta paragjykoj fare, nuk e kam lexuar, e them me gojën plot që nuk e kam lexuar dokumentin e portit të Durrësit. Po në fakt, se po kërkojmë që të lexojmë informacionin e materialin, se po luftojmë për transparencë, ky sulm i pa precedentu nuk besoj që mund justifikohet me asgjë.